Ish kryeministri Sali Berisha gjatë konferencës së përjashtme me gazetarët është shprehur se Edi Rama nuk ka zgjedhje dhe se për ta rrëzuar atë duhen protesta të fuqishme. Ndërkohë Sali Berisha akuzoi se Erjon Veliaj ka ushtruar ndikimin e tij për të lehtësuar pozitën e ish deputetit socialist dhe ish sekretarit të Ministrisë së Mjedisit Alqi Blako përballë drejtësisë. Këtë të njëjtë, gjykata e posaçme dha vendim final për dosjen hetimore të inceneratorit të Elbasanit. Alqi Blako ishte i vetmi nga të pandehurit që mori pafajsi nga gjykata, ndërsa prokuroria e posaçme akuzoi atë për shpërdorim detyre, gjykokohë e cilë thoi të pafajshëm.